estendersi a discipline sotto migliore delle limite fin del virtuale. Ma solo il famiglio non ruga in cerguetta di ecco de culta perché non dota la gohet preisai. Piala te urta nizet edu, jashta. Prende di, ya, famiglia di ana trashegimia esoti, de fruti in bagunta stas per blimi iti. Salmi mia cinde nizet estata tre. Cushe cu senc copine tiu renta biri, por arice edo, ed non maheret. Piala te uta tembedieta, nizet e cater. Na frite ne esotit ashtë një besim një forte dhe vita e ti do të kene një vend strehimi. Pjallët e uta katën bëdjetë, njëzet e gjashtë, ndënoj e birin të nderisa ka shpresë, dhe shpirti ju të mos kusehet për kritmen e ti. Pjallët e uta në të mbëdjetë, të të mbëdjetë, marëzia ashtë e lindur në zemën e një fëmije, por shufra e korikimit do të largohë prej ti. Fjallët e urta 22-15. Mos i e refuzoni fëmijës korrigjimin, sepse nëse e rahni me shufër, a i nuk do të vdesë. Do të rahësh me shufër dhe do të qirosh shpirtin e ti nga feri. Fjallët e urta 23-14. Shufra dhe qërtimi i apin dituri, por fëmija i lënë vetëm e të përon nënën e ti. Pjallët e urta 29-15. Korintu djelin tën dhe ai do të të japë pushim, po ai do të i japë kënaqësi shpirtit tuaj. Pjallët e urta 29-17. Të nërbide e tu do të mësohen nga Zoti, dhe e madhe do të jetë paqja e vive të tu. Isaia 54-13. E që e do të birin e bënd të njeje shpesh shkopin, që të gëzohet për të nërfun. E që dënon të birin do të gëzohet me të dhe do të gëzohet për të në të njohurit e ti. E që mëson të birin e hinderon armikun dhe do të gëzohet për të përpara miqve të ti. Dhe sikur i ati të vdesë, ai është sikur të mos kishte vdekur. Sepse ka lënë pas vetes një të gjashëm me veten e ti. Atë gjithë jetës së ti, ai e pa dhe u gëzua për të, dhe kur diq nuk u pikërua. E la pas vetes një hakmarës kunder armiqve të ti dhe një që do të shpërblej miresinën dhe miqve të ti. E që dënon shumë virin e ti, do të i lindë flagët. Pesorët e ti do të trazohen në qovritma. Kali që nuk fyhet bëhet kokëforte dhe fëmija i lënë për vete do të jetë i punetëshëm. Aqkisje fëmijën tënë dhe ai do të të tembë. Luaj me të dhe ai do të të rëndoje. Mos qesh me të, që të mos kesh pikëllim me të dhe të mos këtësërish të mbët në fun. Mos i jepni liri në rivina e i dhe mos i bëni syrin marëzisë së ti. Kuleni qafën kur është i lideritni në anët kur është fëmija, që të mos jetë kokëforte dhe të mos ju bindet dhe kështu të ju sjellë trishtim në zemrën tuaj. Të noje djalin tënë dhe lëre të linda, që sjellja e ti është turur të mos të jetë ofendim. Sirat 30-13. Fëmija. Ndero atindën dhe nënën të ndë, që ditët e tua të jenë të gjata në vendim që Zoti, Perëndia ju të jetë. Eksodi 20-12. Biri im, mos e përgut në shkimin e Zoti. Mos uron nga korrigjimi i ti, sepse Zoti korrigjon atë që do, edhe si baba, jelin që i përqen. Fjallët e urta 3-1-12. Fjallët e urta të Solomonit. Një viri urtë gëzon banë e ti, por një vir budala është guajtja e nënës së ti. Fjallët e urtë djetër, një, dhe gjore atin të në qëtë ka lindur dhe mos e përqmo nënën të ndekur të flake. Fjallët e urtë 23-22. Fëmija, lindurit rinderve tuaj në Zotin, sepse kjo është e drejtë.
Дерел бабана де на нърнанде, че ащо удари ми и пара ме фремтин, че та еш мина де те тош дята на тока. Фесия на ведяща, ня тре. Дерел атин тън мейтите зема де мос харо де биете на нас сате. Които се ти келиндур прейтюре, де си мунта, иш пъндлеш ата пъндзелят чека на бъде пъртю. Синат щата, дюштата ни езете тета. Дъджони бабана туай, о фамия, де вепрони ма пас, чета енита сигур. Тъп се зоти е кандеруар, а ти ми фамия, де кавен досура авторитети не нанес ми бита. Шндерон бабана е ти, бачу е лиен пър макатет е ти, де айчен дерон нарен е ти, а ще си айче грубу он тесаре. Шно чендерон а ти не ти, дота газоя фамия де ти. Култа бая рутиен е ти, ай дота да джохет. Шндерон а ти не ти, дота кета ета дъгзята, де айчен биндет сотик, дота ета нянгушовим пър нанен е ти. Ечък африкан газопи дотън дероя ати не ти де дота, ушът бея при дървета ти, ащо си зотарин врета ти. Терок бабара де нанен тънде си мефиала, ащо ере ме вепра. Ета бяре ния беким прейтюре. Сеп се бекими и ати пендос щъпита е фамия бе, по-малкими и нанес чрениос темеле. Осу лавдаро пърч дали ми не ати тън. Сеп се тупи и атик тън рука ще лавди пъртю. Сеп се лавдия е нери упиен гандери и атик тати, деня нена е чнеруара деня тур парфамия. Иди им, ни моя атик тън на мошен е ти, де мос е пика осата е тър дяла. Дена се мендия е ти, дещо, ки дори мета, де мос е пъчно курие на пучина тъндета плота. Тъп се лепте си ми и атик тън лук дота харохет де навента мъкателе дота щохет пърта тън де туа. Дите не е пикави ми тън дота мъхет мен, еде мъкатет е туа дота щихен. Ти акули на моти не дота. Ай че вратиста атина ще си гласка му ес, де ай че замарон на не не ти ще има окуар. Ти да тре, нят защо бъдиета. Се дота и висипи мойна фамия тана, ата дота чайна тани, по дота газойна на тадмен. Насе лук дота и висипи мойна фамия тана, ата дота газойна тани, по дота чайна на тадмен. Фамия тяна е армия е рендик тона. Пор насе дота плакен па дисциплина, сила дота ета е армия е рендик тона. Тита законет е качията нията ритурияна, ато че нук кори джохешин, апо дисциплино ешин, курай и ще ветъм фамия. Едухетта рисим фамия чакан Африка, едуан ден винден перендиса. Оле ния цопа балтета тяла. Де е формой бута си щата дита пастите. Една пърсари кури кен бите. Ище ния ниери чаши коя. Ай енден банте ата пъчти пията хешме. Ленук мунтан дешоя курама.